Wat aan de roer kan ik naar studie persoonlijk verzamel zich. Parasius thema, de celmagansadoe, organisatoren, als schon personale met Don Simone, de permet Don Simone, het is een heel normaal. Parasius, de persoonlijk van de per planning toe. Në neje e me plushme që përbojmë sot në ere leo të marit të dënë si më Filipet. Tema e kontesi që me kanë dhënë të organizatorët është bashkëpunimi im me dënë si më Filipet. Në më dhënë është një përbojti shumë personale për këtë arsye edhe për e thëmë në fillim sepse shqivin më në bas të ishtet që është dhe të vërtit gjo shumë personale mes me edhe në Simonit. Për njerës të mdaj, që për të qoftë, njami e veprem të rije, e sidomos të atyrit e karakterit altruist, ku e nuk është e leftushem të flitë, se sikur se është për shemë në rasti i të ndërurit të të pavdeshëm im zotë Simon Filip Bajek. Sa i përket jetës dhe më të rrisë e ti, mund të të ndesht, sa i kalen gjurëmat pashtëmishme dhe të rjetën ti me. Kam pasë të fatë të bashkëpunojë me te për një kohë shumë të qartë. Që nga fillimi jetës ime me shtarake të viteve 7 vjeta, deri në ditët e fundit të jetës e ti të vitit 1999, vitit të kalimit e ti në Angshem. Zanafila e bashkëpunimit tim me Don Simon ishte ajo e viteve të para të shërbimit tim me shtarat pra kurirëve si famulltar i parë shqiptar në familinë e shanonot në familinë e rejtë e posa të emeluar në vitin i mësët qështë të presë në Prishtinë. Në të kullë në familinë e Prishtinës asë në zhjyre në familisë, asë në sakristi, asë në kishë, nuk ishte asë një tekst në gjuhën Shqipe, sepse dy famulltarët para prak ishin nga Slovenia edhe nuk e njëshin në gjuhën Shqipe asë pak. Një mundjes totale e tekstëve liturgjike dhe literaturës tjetër në gjuhën Shqipe në famulli ishte për muhe një gjuhën pa imaginoshme. Kjo gjuhën me bërët një përshqypje ashtë të mabë, përse me njerë fillova të kërkoj rrugë dalje. Në vitin 1971, zëtë një ndeje një mujore në Belgjith me i peshën e Kosovës i mëzotin prerën, zëtë bisedimeve të zëta që i kishim, këtë shumëta, pa të mundësin konkrete të informohesha nga aji për klenin e i peshënisë e kulturin nga vind e aji në prejardë, Pishin Prejlë, por gjithashtu edhe për klerin arqipreshtisë të Tivarit, që aje njëftë të fort të mirë. Po ashtu, për Don Simonin, jam njëftuve edhe nga vendasit e ti, Klerzlova, Don Tron Markis, Don Toma Koqovis, edhe Don Rok, me dita arqipreshtë më avanësën i arqipreshtisë Don Sironë, që ishin kolegë në gjimnazit Zmajlis, në zarë në vitin klimi 1955. Në filimi i bashkëpunimit tim konkret me Don Simonin ishte vitin 1975 në rastën e botimeve të leksionarve liturgjik të botuara në familjen e Prishtinës që ishin përtimet e Don Simonit. Veprimtaria për tyrës e Don Simonit dhe përgjësi mund të sistemohet në 4 fusha, s'paku. Tekstet biblike, tekstet liturgjike, tekstet katekistike dhe tekstet rituale ose sakramentet. Këtu do fjallin për tekstet e karakterit fetarën, sepse ai ka dhe shumë punime tjera e vepra tjera në përmbajtje të ndryshme. Me qesin si pas projektit e koordinatorve të këti të ubimi, mu më është dhanë si tem me karakter pro pak më shumë personat së dhe shpër para,
Unë do të përqendrohem vetëm në ato pjesë të bashkëpunimit të ti me Don Simone në relacion Prishtinë-Shtodër-Tivarë. Faza e parë e realizimit të testeve liturgjike. Ishte kohë e viteve 70-ta, i vetë 2025, nësë zbëkata. Duhet bëjë mërë të teshe për Don Simone dhe Shëngjerë, me duhet imi nga Prishtina Shëngjerë dhe Anastetas. Mani datigrafimi i teshteve, shumësimi i teshteve në ciklostilme në teknikë, krejtësisht si në shekullin e mesëm, në kopje 200-250, sepse duhet shpërda edhe në Kosovë edhe në Madzirë. Ishte më në lidhja dhe distribuimi dhe përfamulirat e Kosovës dhe të Arzhepërinës së Tivarit. Këtu bëhen fjala për destinorët e lezimet e të tjera vajrë. Që më vjen keshë se unë këmë mërë nga Kosovë, këtu i kam pas pregatit se tjene me mërë në veti, ato botime në ciklostirë, e kom të avarjene të iniciative, po erdhe nga ona tjetër për mi pasë si është punua në ciklostirë në kohë. Ma ne i ka ndalë eleksionore të njotje tekst i shtypën, po nuk është ajo originale, si kuse mundim me paramendu. Pra ishtë në eleksionore të ABC, pas të ljutët e meshve për të dilave, ljutët e meshve për shajtërën dhe ljutët për meshve të rituale. Dhe gjitha këto i njënë bërë në famullin e Prishtinës të Harun Pohor 1976-1982. Gjatë qëndrimi tim qështë vjeqarë në Shkodër, në qëndrën në Bosko, së bashkë me Don Dominiku Sergjan, në bashkëpunim financiarë me nuncën apostolik në Shqipëri, Indra Divandias, në vitin nuncën në 94 janë bulduar në Romë, në Shqipështu në Sërëzjane, 5 vëllimet e disionarëve. Botim, zyrtar, informatit të ma, i cili është në përdorim sot i kësajdite në tërë botën shqiptare, që i keni këtu në tavolinë, kur do mi po. Ato janë të dilët ABC, kote shenjta, ardhe me kështindje dhe krejshme me poshë, ma ndaj dy vëllimet i tretë me titull shenjtërit dhe festat dhe dy vëllimet e tjera që në përndezimet gjatë javës. Të gjithë këto botime janë bërë në bashkëpunim dhe përqim të ngusht me përkryesin Don Simone Filipe. Një këtore tona është motori edhe libri i vogël mini breviar, me titull Dita me Zotin, për pëllimi im i teshtëve i psalmëve të Don Simone Filipe. Periuda e tretë dhe fundit e bashkëpunimi tim me Don Simone ndodhë gjatë shërbimi tim episkopal, gati 2 dekadash me sëri në Tivarë. Gjatë ku e do në përcjetë vjetën dhe veprimtarinë e ti për sa afërmje, edhe si ordinari ose prori ti. Gjatë kësi periude e në botuar non libra, me testet e Don Simonit, përthuri se të gjitha këto të botuarë post-mortem. E jonë historie shërbimit, besoj drita e vërtit, dy katekizma, jeta e Zotë Krishtit, predikimet e Don Simonit, veshgimet e dike, kështu më rrallë. Dhe ma në fundë, me teshtë që i kësha huazur prej me je, patër mirash marinaj, nga të muzi i botoj me një botim shumë luksoz, edhe 4 divaj të tjera e Don Simonit me tituj, me thëmë titin të se keni divaj mund me pova së nëna në të orinë. Të gjitha të botime me ciklostilë edhe në shtypë, që numërë dalin 20 libra të botuara pra me angazhimin tim direkt ose indirekt, sepse kështu paka shumë i kam pas prenduar Don Simonit në vitin 1998 kur pata ardhë në Tivarë me dëtyrë
të i bizit. Saj dhe këtë bashkëpunimi ti me Don Simonin, kur është në pyetje Biblia edhe pregatitë e saj për botim, ato roli jam është shumë i vogël, shumë më i madh është i Don Lushit pranishëm këtu, ka qenë përqendruar vetëm në koordinimin e lektorëve me autorin dhe puna që e bënin ata të shumëtën e rastëve të kundë në familjen e Prishtines. E ishi Baga Shlom, profesor Anton Qita, profesor Lull Berisha, profesor Jakmita, këtu e pranishme e nderuara Mirje Ushani, si më dëgjua dhe pak përpara nga veta jo, edhe këto, në këtë kohë isha në pregaditje e sipër për të nisë pra për Shqipëri në shtator të vitin 1992. Jënë të periudha pra të cilat pak a shumë, jënë të njohuna, në bashkë të cilave edhe është zhvillua vjeta e liturgjike në ndërshëkat dhe qëtë. Si për fundim, mund të thëmë se ka qenë kënaqësia madhe për mua, me bashkëpunuar me një personalitet i jashtëzakonshëm si që ishte i madhi e i paharrueshmi Don Monsignor Simon Filipaja. Faleminderit.